Mirë mëngjes, dashur, mirë se erdha. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Unë shpresoj të jesh mirë, shëndet njëherë. E di që këto dy ditë kanë qenë ditë të ngjeshura dhe kam përshtypjen që kanë qenë edhe ditë të mbushura me panikë, apo jo, të bësh protesta, të organizosh protesta në kohë COVID-19, nuk është e lehtë. Të them të drejtën, në vetëm janë vështirësi që nuk kemi ndjerë të qenë ajo e COVID-19. Dhe nuk kanë qenë ditë të mbushura me panikë, kanë qenë ditë të mbushura me trishtim, edhe me nevojën që të rinë së brendshmi për të revoltuar edhe për të kërkuar të drejtat të tua. E kuptoj. Në fakt jemi njohur para një dite, pra ditën e hënë me protestën që keni organizuar bashkë me Aleancën për Teatrin. Do të vijoj dhe si do vijoj sot? Po, sot në orën 17:30, Aleanca ka bërë shirje për një tjetër protest, që cilja do të mbahet e po të njëtën vënd ku ishte herën e kaluar, pra posuajt në pjesën e bulevardit për galerisë së artëve dhe Ministrisë Brendshme dhe pastaj sa do që vetar të ketë do të zgjerohet. I vazhdesh protestat do të fillojnë në orën 17:30, më pas është Aleanca për mbrojtjen e teatrit ajo që e drejton protestën, na drejton edhe ne. Ne jemi aty në mbështetje të tyre dhe të vendimeve që ata kanë marrë. Kate, në fakt, unë jam shumë kurioztare të di një përgjigje të ndanë. Pse pikërisht ishte kjo periudhë kohe për të filluar protestat? Duaj pa tjetër të shumë bëj teatri për të quar edhe për të qëndruar afër Aleancës për teatrin, afër atyre njerëzve të cilët e kanë mbrojtur çdo ditë teatrin? Kam përshtypjen që mund të keni... A mos duket sikur kjo po bëhet të paktën kështu komentohet edhe nga shumica e qytetarëve me ato që unë kam dëgjuar personalisht, që po politizohet pak çështja dhe në vend të merret dhe të merremi tani më me teatrin, po merremi me qeverinë, ë? Ju. Kam përshtypjen që duhet keni një mungesë të madhe informacioni. Sepse nuk po merremi tani me teatrin, ne jemi më e kam fjalën, jo, informacionin e kam, unë e kam fjalën sa i takon në fillimit të protestave. Tani më falni, nuk e kuptoj sa e kush ndron pyetja se pse filluan tani protestat, se protestat që fillojnë ne, protestat që fillojnë në Ramë, që siç mund të shkoj aty. Sepse nga pankartat që keni deklaruar, po protestoni për diktaturën dhe jo tani më për teatrin. Po si mund të mos jetë diktaturë kur një njeri i cili drejton këtë vend, një njeri me probleme psikike të rënda, i cili ka probleme të theksuara me kërkesat dhe nevojat e tij individuale, se gjitha kjo është një lojë e madhe e zhvilluar për ti, gjatë një periudhe me që kishit me marakju të pandemisë edhe të ruajtjes së jetëve dhe halli madh se kishit fillu luftë me tanqe me koronavirusin, shkon dërgon të paktën 800 apo 900 oficerë të policisë në orën 4:30 të mëngjesit për të prishur një godinë, e cila nuk është godinë prom private ndonjërit prej nesh, as ndonjërit prej atyre të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, por është një godinë publike, e cila për qytetin ton edhe për shtetin ton përbën një godinë e cila mbajt në vetë vlera historike, vlera të trashëgimisë kulturore, të identitetit tonë kombëtar dhe mbi të gjitha edhe vlera emocionale, për shkak se në atë godinë janë zhvilluar evente shumë të rëndësishme të jetës së shqiptarëve në ato vite që ajo kishte jetë si godinë. Tani, në vend që të merrem në faktin se si ky çmendur shkon edhe i bën këto veprime, edhe policia e shtetit aksyra atje si bandë kriminale veton kundër qytetarëve që mbrojnë të drejtat e tyre, merremi se pse po e bën opozita proteste tani. Tani kjo është edhe pyetje që nuk bën edhe në sens të madh. Po sepse dashur Kiti Mehmeta i teatrit tani më është prishur. Po më rrim në shtëpi dhe pastaj të vit na prishur në shtëpi. Është vërtet ajo që thua ti, po kudo vijoni dhe kudo shkoni me këto protesta, sepse tani më teatri u prish. Po pse teatri nuk u prish? Teatri vërtet u prish godina.
Vërtet ai vuri atje sa dromat edhe e rrëtoi godinën, po godina mund të ngrihet e njëjtë po ashtu si kishte. Dhe kuptoj. tani kjo nuk është më histori godine, se nuk historia e godinës tani më është zgjeruar. Kjo është historia asaj pikërisht që e fat në fillim ju, ndarja e demokracisë nga diktatura. Sot ne jetojmë në diktaturë. Nëse ka një njerëz që ka dyshime për këtë gjë, ti thrasim memorie. Sot jemi në një vend që kërcënohemi me gjoba, kërcënohemi me forcën e policisë shtetit, kërcënohemi me ligje të palishme, antikushtuese, të marra në mënyrë të parregullt, mbyllet media e lirë, kërcënohen gazetarët, bizneset, çobiten bizneset, rregullat janë arbitrare, shkatrohet prona publike, shkatrohet prona private pa leje në askush, pa u marrë askush parasysh, pavarësisht se supozohet që të jetojmë në një vend me demokraci. Pra Ti sot di. ne jetojmë në diktaturë dhe për të mbrojtur atë demokraci që na është dashur shumë që ta krijojmë në Shqipëri dhe që po e humbasim dita ditës, patjetër që duhet reagojmë, duhet protestojmë, duhet të kemi asnjë lloj kompleksi për ta bërë këtë gjë, asnjë lloj meraku për ta bërë këtë gjë. Kitë me metaj, në fakt, që dua një komend nga ty përsa i përket deklarimin dhe që kryetari e LSI-s, Monika Kryemadhe dhe Lulzim Basha kanë bërë para se të shumëve i teatri, ku ato u zotuan se do të ambronin godinën me trupat e tyre. Ndërkohë, Po, Monika Kryemadhe ka deklaruar që për të gjithë njerëzit pra që ishin aty për re, që nuk kemi nevojë për asnjë, sepse ne do të jemi këtu për ta mbrojtur dhe kjo godinë nuk do të shëmbet, do të shëmbet atëherë vetëm nëse fadroma pra të merr trupin tim, diçka e cili ishte deklarata e Monika Kryemadhe. tani ju Nëse jeni kalon radio mbi trupin tim. po ju jeni radio dhe ju nuk transmetoni pamje, po besoj Ti që ka televizionin të kanë transmituar pamjet që se janë tërhequr çfarë trupa duke filluar nga e Monika Kryemadhe edhe të këtë gjithë qytetarëve tjerë, aktorëve, aktivistëve, politikanëve që kanë qenë aty. Kjo besoj se është shumë shtërruese. Tani unë nuk e di çfarë prisin për tepër. Se ndoshta ju mendoni që Dirama do na vrisë vërtet në aty, po nuk është nuk është do ishte gabim i jashtëzakonshëm nga ana e tij ta bënte këtë gjë, se pastaj do vinin dhe vinin me shkelma të tjera se ti çdo vetë tragon e fare shqiptarët. E kuptoj. Kështu që për aq kohë sa ato pamje kanë pasur që shqiptarët, mendoj që këto pyetje që bëni ju lidhur me deklaratat e vetëm ju, po gazetarët në përgjithësi, nuk bën asgjë më shumë Ne vetëm i sa bëjmë këto pyetje dashur vetëm sepse sa ka një pak kureshtje të komunikë. madhe nga të gjithë dëgjuesit stan, Po mos çka kureshtje, më më falni keq se po ju kuptoj. kundërshtoj. Çka kureshtje mund të kenë dëgjuesit edhe qytetarët, përveç atij kuresh të nditur nga ju si gazetar, kur pamjet kanë qenë aty edhe gazetarët kanë qenë vetë aty edhe filmimet i keni aty edhe situatën e keni aty, besoj keni parë se si kanë qenë të armatosur forcat e policisë me automatik, me armë zjarri të rënda si mund të shuaj. E keni parë se si ka qenë komplet në disproporcion angazhimi atje. E keni parë se si Fatroma e ka rrëzuar teatrin me qytetar brënda. Tani këto pyetje më duket sikur nuk bëjnë sens përveç se shtojnë Në e kundërshtrimin tënd deformojnë nuk dhe bën. e devijojnë Në... atë Okay, që shërinë. është mendimi juaj personal dhe e respektojmë Me këtë unë të gjë, timen por po nuk them se nuk mund të dhem e mendimin e kuptoj, dikujt tjetër. po ideja është që unë të paktën në kundërshtrimin tim më kam përshtypjen që ka një interes për gjithë dëgjuesit. Gjithsesi, çfarë do të ndodhë sot më konkretisht? Kemi parë dy ditë më parë pra që u përjashtuan opozita nga Jo, fjalimet nuk politik. është përjashtuar opozita fare nga fillimet. Ja prap po veproni po njësoj, edhe më vjen keq nuk informoheni, duhet merrni pak më tepër informacion. Jo, informacionin Opozita kam përshtypjen nuk çfarë do lloj po informacioni të keni kemi, ndaj ju kemi ftuar ju e dashur Keti Jo, po Mehmetaj për mirë, të na sqaruar dhe për po të na para se të na ftoni, mund edhe të merrni pak më tepër informacion, sepse këtë që shpoha pyesni mua me siguri e keni thënë dhe kur nuk përpesin mua. Nuk e ka përjashtuar as kush opozitën. Për kundrezi, besoj i keni dëgjuar drejtuesit, ose më sakt të aleantën, si që ata nuk kanë drejtues, tek se janë shprehur që e kanë kërkuar mbështetjen tonë dhe prezencën tonë, ka qenë zgjedhja jonë si parti politike opozitare që të mos jemi pjesë asaj skenës që gjykojmë, që ajo skenë pa tjetër i takon atyre që e ngritën këtë kaos dhe që e quan këtë kaos deri në fund. Ka që nuk e përjashtime fare të Nuk fare ka dhe këto, përjashtime. e, pa absolutisht që jo dhe për të s'ka nevojt në pyrësi ne mund të gjënë e fjellime që u mbajtën atë ti, s'ka nevojt fare asë për të pyrëtër
aleancën, më thonë të dëgjoj një gjëra që ato kanë thënë. Tani unë e kuptoj që dorë mund të jetë shumë që të dëgjosh njerëzit duke folur, po besoj që është edhe më vlerë se kanë folur gjëra. Deri kur do shkojë kjo protest? Pra, deri kur pritet të Për detajet e protestës duhet të flisim me Aliancën për mbrojtjen e teatrit, pasi ne jemi në funksion të tyre dhe të vendimeve që ato do të marrin. Edhe kanë marrë. E kuptoj. Unë kam përshtypjen që të paktën kemi dëgjuar, me të dëgjuar e kam dhe këtë dhe ti ma konfirmon nëse është e vërtet apo jo. Do ketë një fluks më të madh personash, individësh në protestën e sotme. Uroj që po, besoj që po. Këtë do të shohim mes dite, por e di që qytetarët janë shumë të prekur me atë që ka ndodhur dhe shumë të indignuar. Dhe shpresoj që në një mënyrë se si do të shprehin indignatën e tyre, ti duke përkrahur Aliancën për mbrojtjen e teatrit në këto protesta të një pasnjëshme që ja përndërmerë, po edhe në të gjithë aksionin që do të vijojë mbas protestës së sotme. E ndërkohë, zoti Ilir Meta do të jetë sot i pranishëm në protestë, Kate? Nuk mund të flas për presidentin e Republikës duke bërë agjendën e tij, por këtë duhet patjetër të drejtohen zyrës tyre. Partia dhe zyra e presidencës janë shumë larg njëra tjetrës në vendimarrje, po edhe në informacion. Ok, në regull, kam përshtypjen që, jo kam përshtypjen, po kemi mbëritur në fund të kësaj bisede, nuk e di nëse ke një mesaj për të gjithë dëgjuesit që na dëgjojnë në këto momente sa i takon kësaj proteste dhe shpresoj shumë që mos të ketë incident në si herën e parë. Po nuk ka pasur në një incident herën e parë. Hedhja e kapsolave, shashkave. Po nuk është një incident i arzakonshëm se nuk ka ngelur protest edhe aktivitet pa u hedhur në një kapsolë. Të quani që nuk është asgjë kur të gjithë ne nëpër portale dhe në televizion e kemi parë se si është dëmtuar një gazetare pikërisht nga kapsolla që janë hedhur. Tani të lutem. Mua më vjen shumë keq edhe një personazh gazetare në cila është e dëmtuar, është një keqje ime dhe më vjen shumë keq për të. Por njerëz dëmtohen edhe natën e vitit 3 kur hidhen kapsolla, tani ta trajtojmë si incident aty që ndodhi aty krahasuar me aty që bën policia e shtetit, që ka bërë gjatë gjithë ditës policia e shtetit, se si rrahu qytetarët, mirë që rrahu qytetarët që po protestonin në atje, po si i keni parë ato pamje, besoj që studentët ishin me libra ndorë të ullur në bulevard edhe që i ka marrë para policia me shkopa e me shqelma edhe i ka gjakonsur edhe i ka tërhequr ambulanta, ai është incident. Të tjera është aksidente, apo është ajo është dhunë, po që... Pa tjetër që sirjet të gjithë padet i kam bërë, në nuk kemi asin shëtësim me njëri tjetërin, dhunës nuk i përgjigjemi me dhunë, se po tjetë për të përgjigjemi me dhunë, dhe kishë në tjetër loj situatet tani, në tjetër loj kaosin, në nuk kemi struktura paramilitare që të fillojme dhe të kryojmë konflikte dhunë lecemi. Mi që gëtë ajo që unë kam firje për shqetarët, e para njërë më s'kena filloj probleme, aty njafton prezenca për që shprehu revoltën. Edhe mbështetja e aksioneve cilat e asin rast nuk kanë qënë dhe nuk do t'jenë të dhunshme, së mos të aksione cilat e ndërmarë nga Alianta për mbrojtjen e teatrit, e cila me qytetarinë dhe intelektualizmin maksimal për 27 muaj ka bërë një revolt, një reagim të jashtë akonshëm të cilëve duhet të përullje me të gjithme. Së dyti, është rëndësishme që qytetarët kuptojnë se kjo nuk është më godina pa tjetër është rëndësishme, godina në solit dhe në pëpi, që dhe shkatrimi godinë se shkatrimi identitetit tonë si njerës, dhe karakterit tonë si njerës, po tani nuk është më vetëm godina, tani është qështja e së ardhmes. Doni të feni pas në vitet e nëvërhotës, apo do në qikoni para me pretendimin që në një ditë edhe ne t'jemi pjesë e bashkimit e Europian, ditë që po duke gjithmonë e me largët. Dhe mendoni për këtë gjë dhe shkoni edhe reagoni sot, mos të dëgjojnë qytetarët të gjithë mlezin që derdhe Tirana në përmjet pagatorve të ti, dhe të poshtë të shohin realitetin një gjiro të bëjnë, aty në shesht të shohin djenjen e bashkëshqytetarëve të tyre dhe të asiguroj që arsyeja për protestuar dhe tjetë akoma dhe me madhe. Kate, sa i takon dhe higjienës, pra maskave dhe dorezave, do i pajisen protestuesit?
Po protestuesit vinë vetë si të Sepse ndjekësh me një atë po. kemi marrë informacione që ditën kur u shon teatri kombëtar, edhe do të thënë mirë që u dhunuan, po kanë marrë dhe gjobë në fund. Po nuk kam marrë më shkret një rifri nga gjoba se smeret, nuk kam se si të marrë një gjobë 5-10 vjeta në të njëtën kohë. Ti jenë të qetë, me po morëm gjoba do marrë ne gjobë. Lishë sot ka marrë gjoba fare Do i njërë se kam paguani ju gjithë një domethën fare. gjobat? Jo, nuk do paguajmë ne gjoba, nuk Jo është sot, jo gjë. sot, Jo, Kledi. asë një rast nuk do t'i paguajmë ne gjoba, nuk është kjo ajo që unë, është tjetë të gjë. Apo e pare njërë që do zemë shërëtar në vizin të hirëshëm, që sot ka si Pikërisht, më jo pikësot sot, nuk nuk e e kam fjallën ndosur për gjoba, sot. e para dhe dyta, ajo që ta shërëshë dhe në që se do vendosën gjoba, gjoba do t'i vendosën njërësve publik që janë aty, se nuk kanë se si t'i identifikojnë për 10 minuta, 5.000 apo 10 qytetarë apo 20 qytetarë që do t'jenë aty. Të vinë Sot nuk protestim ka qëtë se nuk policia ka si mund të vendos gjobë policia sepse sot. fasha orarit ka shkuar deri në Po orën për kur i 21. qënë, Unë e po kam për kur i fjalën qënë. për ditën kur është shëmbur, pra për ditën kur është shëmbur, Asi nuk ka marrë nuk gjobë, ka marrë vini asnjë qëtë. gjobë. Nuk ka po s'kishtë në vojtë vinte dhe gjoba policia e shtetit atë vini Jo, në atë. fakt këtë Gjoba e më e madhe them, që në vuri gjithë dhe ne ishte shëmbjetarë dhe e kishtë në kuptoj, vojtë në vinte dhe e gjoba them tjera. pasi kisha një të ftuar ditën e djeshme në emisionin Kontakti i Mëngjesit që ishte aktivist dhe shumë i vrullshëm, që na tregoi të gjithë skenën nga ku erdhi Fadroma deri ku shkoi në qeli dhe deri se si ju komunikua marrja e gjobës në këtë. Nuk e di, Okay, në mund rregull. tjetë e vërtet, unë për vete nuk kam E informacion kuptoj, për mirë, të gjë, e tani dashur. veprimet të policisë shtetit kanë qenë veprimet të një policie, që policie të një bande kriminale, ato mund të mbërë qëtë gjë, nuk kam ligjet në këtë vënd që E zbatojnë dhe kuptoj, ta, e dhe kuptoj. ne kemi thënë se tiri për ture do të përgjigjet personalisht, nuk do të përgjigjet vetë me dirama për atë që ka ndodhur, do të përgjigjen personalisht, i kemi me emra, me ndjemra, me identifikim, kërdoj që ka që në kundërshtim me ligjin ka dhunuar apo ka përshënuar qytetarët, personalisht do të përgjigjet se cili për tyre një sosie dira, më nështë ka si më reakë për të qështje. Kështë qytetarët më shumë në këtë pjesë të vinë aty edhe protestojnë kjirë sa që nuk ka për të ndodhur. Faleminderit për çdo informacion që na dhe dhe të Faleminderit ju. uroj suksesa. Gjithë mirat, Faleminderit faleminderit ju. shumë. Mirupafshim.